Të nderuar deputet, pas konsultimit me kryesuesin edhe me shefin e grupit të vetëvendosjes, ne i propozojmë kryesuesit që sot nafton në orën 12 në një konsultim shefat e grupeve parlamentare që janë përfaqësuar në kuvendin e Kosovës, dhe pastaj deputet këtij kuvendi njoftohen për kohën kur caktohet seanca e ardhshme. Unë njoftoj që të pranojmë këtë propozim të kryesuesit edhe të shkojmë në konsultime.